Përshëndetje, unë jam Ella Paruca dhe jam 17 vjeç. Ashtu si shumë bashkëshëtarë të mi, unë përbëj atë që ka shuar sot rinia shqiptare. Por, sa herë që gjykë të fjallin rini, hasëm shpesh me pare gjykimit të ndryshme që i duhet kësaj periudhe kohore, kësaj moshe. Shumë shpesh të bërë duhet nga pare gjykimit, të përballo nga pare gjykimit të bëra nga brezat që kanë qenë më përpara, pra brezat më të mëdhenj, Më vino vesh pesh fjallë të tipit që rinja shqiptare është shumë pasive në shoqëri. Këta njerëz të rinj nuk bëjnë asgjë për të ndihmuar vendin e tyre nga ana politike, nuk kontribuojnë në jetën qoftë sociale as ekonomike, thjesht po harxhojnë kohën e tyre nëpër telefon ose celular. Këto shprehje banale na bën shumë të dëgjuara ditët e sotme. Por edhe me rinja shqiptare ngjen një dyshe shumë të madhe, sepse atyre u thotë që duhet të bëjnë diçka, por nga ana tjetër u thotë që janë edhe shumë të vegjël për gjykuar ashtu siç duhet ose nuk kanë eksperiencë të mjaftueshme jetën për të marrë pjesë në jetën politike të vendit duke përfshirë sigurisht anën ekonomike dhe ashtu sociale. Por a mund të bëjmë vërtet rinja shqiptare diçka? Sigurisht që rinja shqiptare mund të fakt mund të bëjë shumë, jo vetëm rinja shqiptare, por gjithë të rinj në mbar botën. Por së pari, para se të fillojmë me mënyra se si një ri mund të kontribuojë në jetën politike të vendit të tij, unë së pari dua të shpjegoj disa terma. Së pari, çfarë është politikë? Shumë të rinj mund të mendojnë politikën si një parlament, një qeveri dhe individ të partive të ndryshme të cilët debatojnë me njëri tjetrin. Por politika është shumë më tepër. Politika është gjithë gjendja ekonomike, gjithë gjendja sociale, gjithë gjendja kulturore e vendit në cilin ti bën pjesë. Pra ka të bëjë shumë më tepër, ka të bëjë me jetën tonë të përditshme, me ato çfarë bëjmë ne, me mënyrën se ne sillemi në shoqëri, me mënyrën se të tjerët sillen me ne. Dhe po të jesh aktiv në shoqëri, çfarë do të thotë? Pra aktiv në jetën politike të shoqërisë. Aktiv në jetën politike të shoqërisë ku jeton do të thotë që vetëm të jesh pjesëtar në një parti, të kesh post politik, të punosh në një vend që lidhet drejt për drejt me politikën ose të jesh pjesë forumeve rinore. Përkundrazi, të jesh aktiv në politikë do të thotë që ti të kesh një mendim, të kesh informacione dhe të mbrosh çështën tënde deri në fund. Pra të grumbullosh informacione nga burime të ndryshme që kanë lidhje me politikën, të krijosh opinionin tënd, ta shikosh në këndvështrimin tënd bazuar dhe në eksperiencat e tua dhe ti përdorësh këto argumenta në debate ose diskutime që të bëhen për një çështje të ndryshme politike. Tani dua, mbasi shpjegova këto terma, dua edhe të shpjegoj se si një i ri, pra një adoleshent mund të jetë aktiv në politikë. Së pari, diçka që është vërtet shumë e domosdoshme është marrja e informacioneve. Në ditët e sotme kjo marrje informacione është shumë alarmishme për arsye sepse nga portale të ndryshme në rrjetet sociale, por jo vetëm, gjithashtu edhe nga kërkimi në internet, adoleshentët, individët mund të marrin informacione koreale dhe të mësojnë për të rjetën të fundit. Një tjetër hap rëndësishëm është gjithashtu edhe pjesëmarrja nëpër debate të ndryshme politike që organizohen jo vetëm nga shkolla, por edhe nga organizata të ndryshme. Këtu duhet të kaloj edhe tek pika që duhet gjithashtu të jenë aktive për organizata që vërtet duan të përmirësojnë dhe të fuqizojnë punën e të rinjve. Pra, ato çfarë këto organizata kërkojnë është të integrojnë më tepër të rinjtë në shoqëri dhe të përdorin idetë e tyre inovative për të përmirësuar gjithashtu edhe të ardhmen e shoqërisë. Këto organizata të ndryshme mund të ndihmojnë individët jo vetëm të zhvillohen ata nga ana psikologjike, por gjithashtu të japin ndërmjetime të ndryshme në mënyrën se si ata mund të ndryshojnë botën dhe se sa kanë rëndësi, se sa e madhe është rëndësia e tyre për shoqërinë. Këtu duhet të fus gjithashtu edhe disa nga eksperiencat e mia personale. Për një vit kam qenë koordinatore e Outdoor Ambassador Tirana, e cila është një organizatë që ka për synim të informoj të rinjtë për problemet e mjedisit dhe gjithashtu të ndihmoj ata që si thua në mënyrën e tyre të tesis të minimizojnë ndotjen e mjedisit. Gjithashtu kam qenë pjesëmarrje në debate të ndryshme politike, të cilat kanë pasur përsynim jo vetëm nga fusha e arsimit, por gjithashtu ekonomike e Shqipërisë. Kam marrë pjesë në për trajnime të ndryshme me trajnerë si thua të huaj dhe shqiptarë, të cilët flisnin tamam për problemet që shfaq shoqëria sot si nga ana politike, por aktualisht Shqipëria gjithashtu në këndvështrimin social dhe ekonomik. Dhe gjithashtu ka marrë pjesë në përsamitin në përmbledhje të ndryshme ku njerëz të shquar, individ të shquar, të rinj të Shqipërisë, duke filluar nga fusha politike, duke mbaruar tek
fushat biznesit dhe ndryshme personale, tregonin eksperiencet e tyre se si ata e nisën në një moshë vërtet të re ku pritshmëritë ndoshta edhe nuk janë shumë të larta nga shoqëria, nisën biznesin e tyre, nisën punën e tyre dhe ku kanë arritur ata sot, pra sa të rëndësishëm janë për shoqërinë sot. Edhe pse të nënvlerësuar të rinjtë shqiptarë janë të aftë të japin shumë, kanë një potencial shumë të madh dhe energjia e tyre mund të përdoret për të bërë gjëra të ndryshme, por jo vetëm kjo, mund të marrim edhe shembuj të huaj ku të rinjtë janë munduar që t'ja dalin të mposhtin fenomenet të ndryshme që ndodhin sot në shoqëri. Për shembull, po të marrim rastin e një vajze e cila është jo pak e dëgjuar në ditët e sotme. Greta Thunberg është një adoleshente 16 vjeçare e cila ka nisur si thuar diçka që mund quhet një formë revolucioni nga ana e të rinjve, jo vetëm të vendit të saj, por në të gjithë botën. Ajo së pari e filloi si diçka shumë të thjeshtë, e filloi duke bërë protesta, duke mos shkuar në mësim, duke mbledhur miqtë e saj në mënyrë që ata të luftonin për atë çka është një shqetësim shumë i madh ditët e sotme, që janë problemet klimatike, problemet dhe ndryshimet klimatike, që vetëm po na ndikojnë sot, por do të kenë një ndikim shumë të madh në të ardhmen tonë. Ajo vajzja doli që me një dëshirë, sado të vogël, një shkëndijë që ajo pati ta përhapte jo vetëm tek ata që kishte afër, por duke bërë si një çështje globale. Për arsye të kësaj që ajo bëri, pra për arsye të protestave që u bën jo vetëm në vendin e saj, të gjithë të rinë më pas në mbar botën i shtrinë të protesta në mënyrë që të sensibilizonin njerëzit për problemet e vërteta që shoqëria sot ka, probleme madhore, të cilat na ndikojnë drejt për drejt jetën tonë. Ky është një shembull, pra një nga shembujt më të mirë që mund të marrim, se nuk ka rëndësi se sa i ri je, nuk ka rëndësi se sa i vogël je, nëse ke një kauzë për të cilën do të luftosh, nëse ke shpresë se mund t'ja dalësh, dhe nëse kërkon të kesh mbështetje, atëherë me të vërtetë që ti mund të arrish të bësh gjëra të mëdha. Gjithashtu, të mos është tregon shumë mirë se çfarë rezultate të mirë mund të ketë puna jote, se çfarë rezultate të mirë ka të thuash vërtet ato që mendon, të japësh ditët tua konkrete, të bazuara vetëm në opinionet e tua, të cilat janë në të vërtetë një motivim, janë në të vërtetë një arsye për të ndryshuar botën, atëherë me të vërtetë ti mund t'ja dalësh. Pra ne duhet të nxitojmë pa humbur kohë që të angazhohemi më tepër dhe të luftojmë kundër këtyre padrejtive, për arsye sepse askush nuk e di si mund të jetë e ardhmja, askush nuk e di si do të jenë gjërat në të ardhmen. Ajo çfarë dua të them është që ne mund të arrim gjëra shumë të mëdha duke filluar sigurisht nga gjërat e vogla në fillim, më pas kemi një ardhmë, sigurojmë një ardhmë më të sigurt jo vetëm për veten tonë, për një shoqëri të tërë. Unë këtu mund të flas nga gjëra më të thjeshta, për shembull stabiliteti politik në Shqipëri, dhe mund të kalojmë në çështje globale, për shembull për njerësimin e kushteve mjedisore e tjerë, por ajo çfarë duhet të bëjmë, në fillim është duhet të kuptojmë dhe të arsyetojmë çështjen për të cilën ne po diskutojmë, duhet të çohemi, të ngrihemi dhe të bashkohemi në mënyrë që t'ja dalim të kemi një ardhmë më të mirë. Duhet të flasim kundrejt çdo padrejtie dhe të themi atë çka mendojmë. Duhet të besojmë se ne mund t'ja dalim për të përmirësuar vërtet gjërat dhe duhet të luftojmë. Duhet të luftojmë për veten tonë, duhet të luftojmë për miqtë tanë, familjarët tanë, duhet të luftojmë për kombin tonë, duhet të luftojmë për një shoqëri, të bashkuar ku ne mund të bëjmë ndryshime sepse neve jemi vërtet ata çka do ta sjellin ndryshimin. Kur ne jemi gati të kuptojmë vlerën e vërtet të mendimit, fjalës edhe peshën e veprimeve tona, atëherë do të jemi të gatshëm me vërtet të ndryshojmë shoqërinë dhe të ndryshojmë botën tonë.